Uh, tema e cila do të vinë të qaste uh, nuk është aqe letë, me gjitha të, të ka ishen argument dhe themi edhe gjatitës së djeshme, apo jo në aktualitetin e Shqipëris. Edhe të shtypi shkruar, po thuaj se gjitha gazetat e kishin titull kryesor, kështu që nuk mund të shmangemi, gjarja e ndodhur ditën e djeshme në Kuqov, ku uh, një 29 dhe ka vrarë të dashurën e ti, pasi uh, nuk ka marrë visto, nuk ka marrë okej okay nga familja, që të fejoj me të dhe ajo nuk i ka hapur telefonit si deponimit që a ja ka bërë në polici të vrasësh në emër të dashurisë. Do të diskutojmë për këtë temë sot me profesor Edmond Dragoti. Mirë dhe mirë profesor. Mirë në mëgjes i knajësia ime. Këtë dajësi, profesor, që të kemi në studio, ndonë se tema nuk është taj që letë me gjitha të, sa duket realiteti shqiptar në siel të tila situata edhe për gjatë këti vite. Realiteti shqiptar është gjithmonë i vështirë, nuk është taj që letë, për arsi se shpillim vidi, Po, një e kuqovës ishte një njarja tipike e, e, e rasteve dhe të më pashme, që ka ndodhur për një loj mungese përgjësie që kanë individet në sjelin e tyre. Janë devianca që janë sa individuale a që dhe socialet. Mm -hmm. Dhe këto, si më thënë, në takojnë të gjithve të mbajmë qëndrimin tonë, ose të reflektojmë. Për në edhe këmë mëgjesë ka vlerë në vetë në të aspekt. Po si, si mund të gjykojmë, në, në cilat këndë mund të gjykojmë këtë njarjen? Pra, kemi një njërë në anë kam përshtypjen atë qështjen e uh patriarkalizmit, atë qështje në prapambetjes që kemi në roli i fort në disa zona që ka familja dhe pastaj në anën tjetër veprimi ekstrem që shkon. Natyrisht që konflikti kulturave vazhdo në tjetë një nga problemet dhe në dhanë tonë, më dhanë vëndim tonë, është një procesi akulturimit i përshtatjes së, së bë, qytetarve shqiptar me, me kulturën e re që imponon koha me ekonomin e tregut, me një lojë liberalizmi dhe me kërësish me ideologjinë individualiste që që do të filloj të të mbizotroj aktualisht për të përshtatur zhvillime dhe të reja. Por kë konflikt kultura është naturisht ka dhe kosën e vetë që është gogja e lartë. Kë rast nuk është vetëm konflikt kultura është në vetë vete. Kë ka, me siguri ka dhe shkaqe individuale, problemet të më qeku i libërit emosional, problemet të edukimit familjarë që mund të jetë një edukimi munguar problemet të izolimit ose të vetë izolimit një një vidit, i cili mund tjeti përja shtuar nga grupi shëqëror, nga mëshatarët, nga të tjerë, dhe, tjer. dhe këto, këto loj formime ose edukime të fëmiris kryojnë një dhe siljet antisociale të individve që në të rasin tonë janë siljet shumë të dëmshme dhe kriminale. Që të qënë ekstremitet, apo jo? Që të qënë e ekstremitet, që siljen dëmët më dha për të tjerët, për shëqërinë, për gjithësi, po një kosisht e, e, e kriminalizojnë edhe individin vetë vete për gjithë jetën e ti, a i do të mbarti ato peshën e asaj ati krimi që ka bërë. E, po veç kësaj, kam përshtypen që ka dhe faktor shëqërorë. Në akoma jemi në, në atë nivelin e papërgjeshmëri sociale të silis, gjithandej në, në veprimet tona shpesh nuk ka një, një matjet sakt ose një ekulibër të kostos edhe të shpërblimit që ke nga një veprimit saktuar. Në shpesh nuk e logarisim koston që ka i dhe veprojmë thjesht për të përfituar ose për të, për të reaguar për, për një moment, për një qast. Dhe në kjo loj mungese përgjësia, një loj infantilizmi në kulturën mm -hmm. shqiptare, është kërëzuar nga shumë faktorë, nga varfëria, nga papunësia, nga a, faktor historik të izolimit, mungesës liris e tjera. Dhe kjo, a, kjo ka deformuar sielin e individit dhe kjo ka bërë Uh, individin që tjetë i varfër në shpirë, në, shpir, në kulturë, në reagim, e ka bërë që të mos mendoj për nesër, që të mos investoj për të ardhëm, që të mos jetë strategjik, mos jetë vizionar. Më, dhe kjo munges vizionin dhe gjithandej, në familjet tona, në individët, në shoqërinë, në përgjësi, në lideret politikë, në, mm. në gjitha nivellet. Dhe prandaj ndajtë themi që mipo këtë lorë potencialit për bërgjëjësi sociale kam, e kemi të gjithë për e shumë. Problemi është, pjesë individuale është ajo që përsektonë në fund dhe jep, um, um, ose merë vendimin për katës të kryet një krim apo mos kryet e Dhe pjesë individuale lidhet kërësish me faktorë, gjësi që thash, lidhet me edukimin, mm -hmm. e, në familje, lidhet me izolimin që mund të bëjnë në shatardu po të shërkiria, lidhet me devijansët branshme. Na problemet dhe personalitetit që kryojnë, apo jo rrugës nga këta individ? Në dyrisht, e, e ka një formim të, se nuk shë i vogë, është 29 vjeqë, mm -hmm. në më në këtë mosh një riu ka përgjësini me aftushme për gjitha gjërat. Dhe që është dhe? koshien për veprimet që bënë? Naturisht që ë, është koshien dhe ka përgjësin e plot të veprime e gjë ban. Por ë, ka pa përpjekurim në sildit në veprime të veda, sepse nuk ka ku emocional, gjëgjëtësia nuk, nuk i tolerohet një riu të nas një mosh, e që në tepër në një mosh t'il që është do t'jet i p po, Ne jemi intolerant në silën tonë edhe për faktin që kultura qytetare është shumë e mangët, nuk e kemi, kemi të kultivuar që në fëmiri, nuk rethojme nga një mjetë disë me kulturë qytetare të mirë fildë, Më thënë, kërë thëmë kulturë qytetare, thëmë kulturën e tolerancës, kulturën e respektit për jetën e tjetërit, të respektit për për personalitetin e tjetërit, për vlerat e tjetërit, në si mendojmë këto në shumë raste. Pa, ka ndryshuar për keqë kjo pjesë, profesor, kjo pjesë e tolerancës, jemi bërë shëgjërit disi më e dhunshme, ndoshta në i farë mënyre një rol negativ, kemi luajtur edhe rrëdhe neve mediat, por edhe në përgjithsi gjithë shëgjëria. Êshtë vërtet, që kultura patriarkale ka pjesë në vetë, intoleranca e shëgjëris, e, agresiviteti i sildis, i veprimit, mungesa kushteve, komodën në rritjen, mirëqenje, e individit. Këto po të shtoshe dhe faktin që media vazhjimisht ekspozon raset e agresivitetit e dunës si, si skupet e ditës, si më thënë. E kjo media gjithmonë është promotore, është, është shtys e madhe, është një model që i jebet shokëris. Në, në, në të gjitha raset, media është, është modeli që ofrohet, ofrojët, modeli keqe, modeli mirë. Dhe e shumë e letë të japë modelin e keq, me i fjallë të ga Edhe media ka më të letë këtë të bëjë. Ndërko të ofrosh profesor, modelin e mirë është shumë e vështirë. Do të vazhdojmë bistetën, po kemi edhe një ndërhyrje telefonike. telefonike nga oh. shikua së titan. Për shëndetje, mirë mëgjes. Për dhe nga, nga fjesni, po. Atërë e cili është mendimi ju e lidhe me këtë qështje, po? Po, mendimi im është të këtu në dikën nuk është vetëm kore pasë, në? Në këtonë? se ky popull shqiptar nuk ka qenë i tillë. Është është u uh, dëgjuar nga kushtet e komunizmit. Do të thonë që njerëzit të mbi Ndër ndër tjera ishte përdorja dhunës, vjedhja, krijë, do të thonë krijimi kushteve për një një mbi jetesë deri në vitin 90 tash kjo. Pra, jemi mësuar, jemi mësuar me një shtet armik. Pra, me një çeveri armike. Jo, mm. jo shtet armik, sa shteti e vëllëun që flas. Pra, jemi mësuar me një, një armike. Edhe vazhdojmë, edhe vazhdojmë një gjatë tjelë. Njërdi, gjithë kjo gjatë një përmiskot përmendimin tim vetëm me antë arsimit. Edhe si ku një arsim formal të bëjnë një njërin, në këtë gjundë një një, një që dikush me, me fakultet. Edhe si ku ta këtë marë formalisht, ka vra dikon, nuk më Pra, një njëri që mbaroni fakultet nuk mund, nuk, nuk mund tjetë agresiv. Sëpse është rritë në një shëqëri tjetë, tjetër, një ambjent tjetër. Ndërsa sotë, so për shembull, është e gjithë frut, i gjithë akorave, domethënë edhe nuk rregullohet, nuk rregullohet në ditë. Për mua është vetëm vetëm arsimi. Arsimi. Mbështetja në shtet, mbështetja në në teveri është zero, sepse ka shumë raste të fundi raste, ka kavajt me e ka e ka vënë në nufë, ka vënë polici, Ai politi në një form patriarkale ka thënë, "Amo pajtoni se s'ka gjë a ne këtej." Ai jo më shinë dhunë me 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 nxjime sytë trupin, më kupton? Ai pajtoni se s'ka gjë, e kupton? Pastaj atë nesër më ka vrar. Jo rastin, po Mere, pra, Mere, falemderet. Falemderet, falemderet, shan, për shkakun ka ndodhur kjo kështu. Mirë, faleminderit. Faleminderit zotëri. Faleminderit për ndërhyrjen dhe për mendimin tuaj. Do ta diskutojmë edhe me profesorin në fakt nëse ka një ndikim arsimimi në këtë rast. Natyrisht, arsimimi është shumë i rëndësishëm. Madje në anglisht konsidero ose fjallë arsimim për kthejt, edukim në vetë vete, sepse arsimimi e, e mbartë në përmbajtjën e vetë pikrisht edukimin. Në, në shkollë njëri u edukohet edhe më sonë të, mëson të i respektoj të tjere, më sonë të të reagoj me më shumë tolerancën e tjere, mëson të tjere, më sonë të kontrolu emocionet. Mm -hmm. e, sepse shkolla ka një regull, ka një disiplin më tepër, se sa institucioni rrugës ose mjedisi familjarë ku, ku ndodhët individi. Dhe prandaj shkolla edukon për gjithësi dhe sa më të për m, arsimim të kesh në, mesel, e, në shkallet e ti, aq që me kulibruar i në, në sildin shoqërore dhe aq që me pak shanse ke për pasur e, që, shkola, të pasur sildin antisociale. Kutojt që shkolla sild qytetërimin për gjithësi, për ndaj dhe të parë tanë ka mm. luftuar që shqiptarët arsimohen sa më shumë. Fakti që neve kemi Uh, jemi nërvëndet e fundit në Europë për nivelin arsimimit, në kuptimin e për, për frymë, për banor, mm -hmm. do të thotë që edhe kjo, kjo, kjo shkak le shumë për dëshiruar për, për rastin e sjeldis uh, tipiket në shoqërin shqiptare. Por, uh, natyri që arsimi nuk është përsa dhe i vetmi shkak dhe arsye. Mm -hmm. e, është një nga faktorë. është edhe mjedisi okay. socialin. Kjo se mjedisi shoqëror, kur dalim në rrugë, kur komunikojnë me njëri tjetrin, kur shkojmë në shkollë e tjera më radhë, Jo me ditë si shëqërorë të ofronë një sili agresive, një reagim agresiv, kur në normat shëqërorë me dëvërtet kërkojnë që ti t'jeshe ekulibruar, për në qofëse nuk dëno dhe në shko për prishin e regullit, mm -hmm. atëre ti dhe të përsërisë së përsëri, vazimisht atë. Pra edhe ndikon edhe, edhe korektesa dhe kërkesa e lugaris dhe fryma e shtetit në përgjësi. E qartë. Profesor, a do flisnim ndryshën e sot nësë të kjo njëjarë i do kishtë ndodhur në Tiran, pra kanë ndryshim këtu në të kjo pjesa, pjesa e ambientit, mjedisit, gjëra, jo, do flisnim e... në sot nësë do kishtë ndodur jo, në Tiran e një të gjërë. Jo, se kam tëmjë tëmjë. që edhe, edhe kulturën periferike të, të retheve të tira, ne kemi tira, tira, në Tiran, kemi tira, në mjediset në periferin e kemi në qëndrë të saj, Tirana, në kultura e që, që kemi pas gjithë të vite, ka sil qindra dhe mira periferik nga nga rrethët në në qendër të saj. Tirana është një metropol ku i mbar të gjitha llojet e kulturave dhe them që përplasja më e madhe këtyre kulturave është në Tiranë se sa në rrethë, sepse në në për të tjera ku ka më pak banor, ka më shumë identitet në kuptimin e njerëzve të më shumë njëri tjetrin. Dhe janë më, dhe më të matur ndoshta për të ruajtur nga paraqykimet. Janë më të dhe më thënë e marrin parasysh që, që identifikohen njëfen, mm. kanë më shumë përgjesin në reagime, ndërsa në vëndet që janë shumë populura, për shumë në stadium, apo në qytetet që ka lëvishmëri dhe, dhe sasit më nga dhe popullësie, si në Tiran, Fjellavien, ku hynë e dalin me qindra ose me mira njerës në ditë, njerëzit janë më pak të identifikuar, dhe e, kur ke më pak identitet, më pak e emor, kur se të njef njeri, jam më pak i përgjeshëm se si edhe të tua. Dhe më i lirë për të vepruar qodhë në negativit. Naturisht, edhe për qenë më agresiv. Profesor, në të falenderojmë që ishe sot me ne, edhe zjodhe që të trajtoj si këtë temë ime. shumë sensitive, të vrastësh në emër të dashuris me profesor Edmond Dragotin, psikolog, diskutuam gjithë një në aspektin social të njarjes,